Stacione të tjera shkojmë në Ferizaj, një 30 vjeçar është vrarë në Ferizaj në mesnatën e kaluar. Dyshuri është plagosur nga zyrtarët policor pasi nuk u është bindur urdhrave për të ndaluar edhe në një moment u ka drejtuar armën policëve. Motivet e vrasjes ende nuk dihen, ndërsa i dyshuri me vendim të prokurorit të shtetit është ndaluar në kozgjatje prej 48 orësh. Një 30 vjeçar me inicialet të GH është vrarë nga arma e zjarrit nga i dyshuari QJ rreth orës 00:53 minuta në rrugën Regjep Bislimi në Ferizaj. Policia e ka konfirmuar këtë rast duke theksuar se në vendin e ngjarjes janë konfiskuar 2 armë dhe 7 gëzhoja. Personi me inicialet QJ i moshës 30 vjeçar ka shtënë me armë zjarri në personin tjetër GH. Si pasoj e plagëve të pësuara nga arma e zjarrit, personi GH ka ndëruar jetë në vendin e ngjarjes, kjo e konfirmuar nga mjekët kujdestar. Policia bëri të ditur se është dashur që i dyshuari për shkak të mospërgjigjes për ndalesë është qelluar me armë nga policia. Afër vendit të ngjarjes, një njësi e policisë me automjet zyrtar civil dhe rroba civile e ka vërejtur të dyshuarin me armë në dorë, dhe fillimisht e ka paralajmëruar që i njëjti të ndalon dal policia, mirë po i dyshuari nuk i ka përfillur urdhrave të zyrtarëve policor. Të detyruar nga kjo ngjarje, njëri polic ka shkripur një armë drejtim të tij për ta ndaluar personin e dyshuar. Më pas i njëjti është shoqëruar në qendrën emergjente në Ferizaj për të marrë ndihmën mjekësore, më pas është transportuar në QKUK Prishtinë për trajtim mjekësor të mbetutjeshëm. Gjendja e tij sipas mjekëve është stabile dhe jashtë rrezikut për jetë. Motivet lidhur me këtë ngjarje ende nuk dihen, ndërsa i dyshuari QJ me vendim të prokurorit të shtetit është ndaluar në kozgjatje prej 48 orësh në ndyshimin për veprën penale vrasje e rënd. Kosova dhe Shqipëria.